Prurjet e ujrave të larta si rezultati të qeve kanë sjellë në vetvete dhe mbetje urbane, kështu ka ndodhur në kanalin e hapu që ndodhet në lagje me numër 14 të Durrësit. Në një nga degëzimet e kanalit që kalon në zonën e Nishtullës, situata është bërë vërtet problematike. Përveç ndotjes të për të lartë që mbart kanalin në vetvete, situata është bërë kritike dhe me mbetjet urbane. Një masë madhe bidonash plastike dhe mbetet të tjera të çfarëdoshme shihen mbi ujrat e këtij kanali që kalon lirshëm në mes të lagjes. Kjo ndotje e madhe mjedisore ka kohë që shqetëson banorët e zonës. Pamjet tregojnë se ndotja tepër e lartë ka përfshirë gjithë kanalin, ditët e fundit duke rikthyer në vëmendje shqetësimin e banorëve që jetojnë rreth tij.